Pas gati një viti në betejë gjyqësore në opozita të një kryebashkiaku të zgjedhur për të pamandatuar, të premte në apelin e posaçëm, Alfred Beleri ishte edhe në cilësinë e një eurodeputeti grek. Në përfundim të një seance që zgjati gati 4 orë, apeli e deklaroi të mbyllur shqyrtimin gjyqësor dhe caktoi 25 qershorin për seancën ku do të shpallë vendimin përfundimtar ndaj Belerit. Para treshës gjykuese të apelit, Beleri kërkoi prishjen e dënimit me 2 vite burg dhënë nga shkalla e parë për akuzën e korrupsionit në zgjedhje dhe deklarimin e tij të pafajshëm. Përmes avokates Klodiana Gjuzari, Beleri pretendoi palishmëri të përgjimeve të dosjes, deklarime të rreme nga bashkëpunëtori i policisë në këtë çështje, dëshmitari Arsen Rama, falsifikim të disa provave në dosje dhe shkelje proceduriale të kryera nga SPAK. Nga kafazi i sallës së gjyqit, i pandehuri konfirmoi pretendimet e avokates, duke mbyllur me pak fjalë qëndrimin e tij. Shikohet qartë që jam i arrestuar me dëshirë të kryeministrit. Provat janë të manipuluara. Unë kam ndërgjegjen time të qetë. Edhe ju që do merrni një vendim, uroj të keni ndërgjegjen e qetë. Pafajsi në apel kërkoi edhe Pandeliku Kaveshi, i bashkëpandehuri Belerit në këtë proces. Prokurorët e SPAK i konsideruan të pabaza pretendimet e mbrojtjes. Sipas tyre çdo veprim hetimor ishte kryer në zbatim të ligjit. Në përfundim, SPAK kërkoi lënje në fuqi të dënimit me 2 vite burg për Belerin dhe 3 vjet shërbim prove për Pandeliku Kaveshin. Nga arrestimi i Alfred Belerit 12 maj në vitit të shkuar, ati është refuzuar në të 3 shkallët e gjykimit, leja e posaçme për të betuar si kryebashkiak. Nëse më 25 qershor, gjykata e apelit lënë në fuqi dënimin e dhënë ndaj tij, Alfred Beleri humb çdo mundësi për të bërë qytetari i parë i Himarës.